الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Deti, kjo krijesë madhështore e Allahut të lartësuar, është përmendur në Kur'an në fragmente, sure dhe me qëllime të ndryshme. Për të na treguar neve Allahu i lartësuar nëpërmjet kësaj krijese fuqinë, madhështinë, por edhe mirësinë e tij. Si sot në jetin kuranor, wa hu e ledhi sakhara al-bahra li ta'kulu minhu lahmen tarije, wa tes tëkhrigju minhu hiljetën të lbesuneha, wa të ralful kama wakhira fihi, wa li tëbtegu min fadli, wa li allekum të shkurun. Allah është ai cili e kryoj dhe nështroj për ju detin, për ti ju hani mish të mirë të freskët, për ti ju nëzirni stoli me të cilat zbukurohëni, a nuk e shihni anijet se si ato lundrojnë dhe qajnë detin, për të kërkuar nga mirësit e Zotit tuaj, kjo në mënyrë që ju të bëni falenderues. Pra deti është një krijesë ku që besimtari kurëshe mediton në të. Përveç emocionit që ndjen që shenjë një krijesë kaq të madhe, të mahnitshme, por të meditoj edhe rreth fuqisë së Allahut të lartësuar, madhështisë së tij, urtësisë së krijimit të detit. Kështu Allahu i lartësuar na kujton edhe në Kur'an detin dhe përmbytjen që ai bëri popullit të pabesimtar të Nuhut alayhi salam, por edhe shtatërimit të faraonit dhe ushtrisë së tij, fa akhadnahu wa junudahu fanabadnahum fil yam, dhe ne ndëshkuam faraonin dhe ushtrinë e tij duke i mbytur ata në det. Se si Allahu i lartësuar e krijoi detin dhe me anë të këtij deti përmbyti zullumqarin më të madh të gjithë kohërave në një mënyrë që ishte mrekulli për besimtarët dhe për kujtim për pabesimtarët. Deti që krijesë e madhe për të cilës ne ndër të tjera dhe përfitojmë, kënaqemi, ndjejmë kënaqësi, pra relaksohemi në të, por duhet njëkohësisht duhet falenderojmë edhe Allahun e lartësuar. Dhe edhe në sunetin e profetit alayhi salatu wassalam është përmendur deti, ndërto është hadithi i e Buhurerës, ku profeti alayhi salatu wassalam tha për ujin e detit, hua tahurun ma hu el hillu mejtetu hu, tha se ujti i ti është i pasër, pra që i pasër në vetën e ti, por edhe që pastron, shërben për pastrim, dhe engordhura e ti lejohet. Pra deti në islam ka një rëndësi, si një krijesë madhështore Allahut, si një krijesë e përmendur në Kur'an, por që ka të bëjë edhe me rregullat e adhurimeve tona. Në këtë mënyrë besimtari duhet me të sy meditimi, pra duhet i shoh argumentet krijesat madhështore të Allahut të lartësuar.